A do të doje të gjeje klient online pa paguar për agjenci marketingu, për SEO apo për sponsorizime në rrjetet sociale? Po, e dëgjove mirë. Tashmë kjo është e mundur përmes platformës Panairi Online, që i sjell të gjithë bizneseve shumë përfitime. Ne ju hapim profil biznesi në platformën Panairi Online, duke ju ofruar 36 reklama me SEO në Google, që janë falas nëse jepni përqindje për çdo shitje nga ne. Ne gjithashtu ju listojmë tek lista e ofertave, si dhe tek lista e bizneseve shqiptare. Biznesi juaj gjithashtu promovohet falas tek rrjetet sociale të një agjencie marketingu. Dhe më e rëndësishmja, ju na paguani vetëm kur merrni klient real, të gatshëm për të blerë tek ju. Po, e dëgjove mirë, vetëm kur merr klient, atëherë paguan. Pra, je gati të arrisësh biznesin tënd me kosto zero? Shkruaj në koment "Dua Panairi Online" dhe do të të kontaktoj menjëherë me detajet.